Në episodin e më pashëm diskutuam për Pirron se si ai ishte një gentleman i vërtetë dhe mbi të gjitha një playboy, por ai ishte mbret dhe për të mbrojtur mbretërinë e tij kishte nevojë që të luftonte. Dhe për këto do të flasim pikërisht sot. Luftën e tij kundër Romës. Asgjëri nga fronti i perëndimit, më saktë asgjëri nga fronti i lindjes. Maqedonia dhe Lindja ishin terësisht të shkatëruara dhe të grabitura në themel nga luftrat që bëri Aleksandri i Madh, por ndryshe ishte situata në perëndim, ku qytetet e pasura si Taranto dhe Sirakuza e joshnin Pirron dhe ambicet e tij për pushtet dhe emër. Edhe siç ka thënë një burr i mençur dhe me mjekër të bardhë dhe të gjatë, kur ti i vendos vetes një qëllim, universi konspiron që ti ta arrish atë. Dhe pikërisht në kret nga Hiçi, kjo mundësi ju ofrua Pirros. Pikërisht në vidin 282 përpara lindjes së Krishtit, Taranto, një qytet në Itali, ndodhi në luftë kundër Romës, një qytet tjetër në Itali. Një Romë e cila asë kohë po rritej sa më shumë në pushtet. Dhe siç ndodh me grindjet në shkollë, kur ti je duke u grindur me më të fortin e klasës, do të gjesh mbështetje tek i forti i klasës tjetër. Dhe për Taranto, ky ishte Pirro. Por si një djaloshar i mbushur me testosteron dhe jamratosur me çekish shef, ai sigurisht ishte ambicioz dhe kishte edhe synime për të arritur, Pirro pranon ofertën e Tarantos. I vendosur krahas rriteve të Aleksandrit të Madh, synimet e tij shkonin drejt Romës, i destinuar për të përsëritur bëmat që kishte kryer edhe kushëriri i tij. Hannibali, një emër i mbetur në histori, një emër legjendar, epitet për forcë, guxim dhe mençuri, e konsideronte Pirron si strategun e dytë më të mirë, sepse normalisht i pari ishte vetë. Ai ishte i pari që mësoi si të vendoste lëmin dhe ose të ngrinte kurthe. Diti shumë mirë të njohë terrenin dhe si të vendoste rojet, por më e rëndësishmja, kishte aftësi shumë të mira këshillimit dhe bindje me njerëzit. Le të themi ishte një influencer dhe motivational speaker dhe edhe ju për vetëm 24.000 euro mund të mësoni se si luftohet kundër Romës. Por përmes këtyre aftësive, ai arriti të bindë popullin italian. Se është më mirë të sundohesh nga një i huaj, se sa nga një romak. Në qoftë se do të fitojmë edhe një betejë tjetër kundër romakve, për ne do tjetë shkatërruese. Kjo është shpreha e famshme e Pirros, por për këtë do të flasim pak më tutje. Për fushatën italisë, Pirro vendosi një makineri gjigante luftarake për kohën. 23.000 këmbësor, 3.000 kalorës, 2.000 harktar, 500 hobetor, 20 elefant, 21 elefant që se numëron këtu edhe mamane Publius Valerius, komandanti romak. Ndryshë nga kundërshtarët e Aleksandrit, Roma nuk ishte Persia. Roma ishte një qytet vital, një fuqi që po zmadhoi dita ditës, dhe e dinte fare mirë që sfida që kishte ndërmarrë nuk do të ishte as pak e lehtë. Historia thotë se kur Pirro dhe Megakli, një shok i tij, kur kaluan një lum dhe pan një kamp romak, Pirro i drejtohet dhe i thotë: "Megakli, ky rreshtim i romakëve nuk është as pak barbar. Si si janë punët, do ta shohim së shpejti." Edhe së shpejti erdhi. Në vitin 280 përpara lindjes së Krishtit ndodh betejë e parë kundër romakëve, Betejë e Heraklis. Zgjedhja e Pirros për të marrë me vete edhe elefantin u tregua një zgjedhje e mençur, pasi sulmet e tyre ishin shumë efektive duke sjellë kështu edhe fitoren. Ama, këtu fillon edhe një trend fatkeq, pasi ushtria e tij reduktohet ndjeshëm. Pas kësaj betejë i dërgon drejt Romës Kinas, këshilltarin e tij, ku sipas Plutarkut thuhet Kinas ishte i fortë në të folur dhe i vetmi që mund të krahasoj për gojtarime Demosthenin. Romakët nuk u lëkundën nga gojtaria e tij dhe nuk pranuan as dhuratat e ofruara. Kur Kinas i u kthye tek Pirro duar that, Pirro e pyeti: "Por Roma, si është?" Dhe Kinasi ju përgjigj: "Pas qytetin e mbretërve." Betejë e dytë gjeti atë pranë Ausculum ose Ascoli Sotum, ku përsëri rezultoi fitimtar. Direkt e pas betejës ai drejton ushtrinë e tij për të ardhur në ndihmë ish vjerrit të tij në mbrojtje të Sirakuzës kundër Kartagjenasve. Edhe kjo betejë rezultoi në fitore, por duke reduktuar përsëri ndjeshëm ushtrinë e tij. Të mundurit nuk ishin plotësisht të mundur, por nga krau tjetër, edhe fitimtarët kishin pësuar shkatrim dhe dëme. Fitoret e tij po i kushtonin goxha rënd. Pak a shumë si të blesh iPhone-in më të fundit, ndërkohë që ke akoma pa larë kredin iPhone-it të vjetër. Sepse ushtria e tij, ajo ushtri masive me të cilën ishte drejtuar për të pushtuar perëndimin, po reduktoi dita ditës. Pas fitores në Sirakuzë dhe në Agrigento, Pirro depërtoi në tokat e Kartagjenasve me një ushtri prej 30.000 këmbësorësh, 1.500 kalorësish edhe disa elefant. Qyteti i Erikinës mbrohej i fuqishëm, por Pirro kërkonte lavdisi të Herkulit.
Ai hipi i pari mi morët brojtëse të qytetit dhe filloj të vriste çdo kartagjenën si i dilte para duke luftuar mjeshtërisht. Edhe fushada në Sicili nuk qej lumtur për të. Flota e tij detare u thye nga ajo e kartagjenësve dhe aleatët e dikurshëm të Sirakuzës tashmë i kundërvon. Kështu Piro mori një vendim. Ndaloi mbledhje dhe dëfrimet në qytet. Qytetarët i futi në stërvitet të detyruar ushtarake, i vendosi atyre taksa, mbylli gjithashtu dhe dyert e qytetit në mënyrë që populli të mos arratisi. Një karantinë pa pandemi. Lider i karizmatik dhe popullor që fitonte zemrat e njerëzve me një buzëqeshje dhe hedhje flokësh, tashmë nuk njihej më. Ai po kthehej në një despot, ku zgjidhja për çdo problem që i dilte përpara ishte dhuna dhe frika. Madje, ai arriti deri në atë pikë sa që vendosi të vijë thesaret e tempujve për t'i transportuar ato në Epir. Por nuk i arriti dot, pasi flota, që supozoi t'i transportonte thesaret drejt Epirit, u mbytën në një shtrëngatë. Si njëri pak supersticios që ishte, ai vendosi t'i rikthejë ato aty ku i mori, me shpresën se kjo mund të qetësonte Perëndit. Por le të themi që Perëndit e antiketetit ishin çdo gjë përveç se zemër but dhe aq më pak harraq. Në vitin 275 përpara lindjes së Krishtit, ai ndeshet përsëri me romakët. Forcat e tij kësaj radhe u thyen. Pas disfatës dhe me një ushtri sa një treta me të cilën ishte nisur për të pushtuar Perëndimin, ai niset drejt Epirit dhe në krye të qytetit të Tarantos vendos Helenin, djalin e tij, me brikenën e Iliris. Është viti 275 përpara lindjes së Krishtit. Piro tashmë është në Epir. U rikthye nga Roma me 8000 këmbësor dhe 500 kalorës. Fushata kundër Romës ishte e gjatë dhe shtërruese. Ushtarët kishin nevojë për ushqime dhe për t'u mirëmbajtur, dhe për këtë arsye ai gjente shkas për luftë kudo. Një vit më vonë ai u ndesh me Antigon Gondon, mbretin e Maqedonisë, i cili po depërtonte në Epir përmes qytetit të Antigones. Kjo ishte betejë e tij e fundit, të cilën ai do ta fitonte. Pasi pas kësaj beteje, fati që deri më tani e kishte përndjekur, do ta linte pas. Disa filozofë të kohës thonë që ky fat i keq rambi të, pasi ai kishte grabitur disa varre të mbretërve Maqedonas në një moment të jetës së tij. Në vitin 272 përpara lindjes së Krishtit, Piro u dyn në Peloponez, në ndihmë të Kleonimit, i cili pretendonte fronin e Spartës. Qëllimi i Piros ishte që të ndihmonte Kleonimin dhe më pas të bëjë ai sundimtar i Spartës dhe kështu i gjithë Peloponezit. Gjatë sulmit në Spartë, Piro u tërhoq, jo sepse u mund, por sepse në fush betejë u dynën kaq shumë gra luftëtare spartane saqë ai pati turp të luftonte. True story, le ta themi, ishte një gentleman i vërtet. Gjatë këtij sulmi, humb jetën edhe djali i tij i madh me dashurinë e jetës së tij, Antigonë. Pak kohë më vonë, Piro hyri në qytetin e Argas, pasi kishte mundur në betejë Antigon Dasonin. Ishte në këtë qytet ku Piron e priste vdekja. Filozofët e kohës thonë se Perëndit atë kishin paralajmëruar për fatin e keq që e priste. Një ditë më parë ai kishte prerë kokën baktive si flijim për Perëndit. Mirë po, koka, ndërkohë që po tërhiqeshin sfar, kishin lëpirë gjakun e tyre, një fat i keq, një bestytni që paralajmëronte vdekja. Ndryshe nga sot që lexojmë horoskopin. Gjatë betejës, Piro pa një ushtri që po e ndiqte. Ai i hipi kalit dhe u fut mes për mes armiqve. Aty, plagoset me një hesht, por nuk bie nga kali, vazhdon akoma të qëndroj mbi të. I hedh një vështrim të merrues luftëtarit që e plagosi. Ai ishte një luftëtar i thjesht, nga një familje e thjesht, me një nën plak që po e ndiqte betejën nga fshatia e shtëpisë së saj. Kur ajo pa që djali i saj po luftonte kundër Piros, shkul një tjegull nga fshatia dhe ja hedh mbi kokë. Tjegulla i theu atij vertebrat e qafës. Dhe kështu Piro bie nga kali dhe dergjet në tokë. Disa ushtarë armiq u afruan dhe kur shpan që ky ishte Piro i madh, mbreti i Epirit, e tërhoqën atë jashtë fush betejës. Njëri nxori shpatën dhe në tentativë për t'i prerë kokën, Piro i hedh përsëri një vështrim tmerrues. Ushtari i friksuar e godet fillimisht në mjekër dhe me duar që i dritheshin dhe frika që i kishte pushtuar e godet her pas here dhe në fund i pret kokën. Për fatin e keq të Piros, edhe gishti i tij i madh i këmbës së djathtë që mendoi se shëronte çdo gjë, nuk pati efekt.
qofse jeni kurioz se çfarë bënte gishti i madh i këmbës së djathtë të Piros, ju sugjeroj të shikoni episodin e parë që kemi folur mbi Piron e Epirit. Por ky nuk ishte varianti vetëm i vdekjes së tij. Historianët kanë disa variante se si ai u nda nga jeta. Le të themi nga një vdekje për secilin gusto. Një ndër variantet thotë se ndërkohë që Piro kishte përfunduar betejën ku kishte dalë fitimtar, ndërkohë që po kalonte në qytet, një grua thjesht i hedh një tjegull mbi kokë. Një version pak më dramatik, dhe ndoshta më përshtatshëm për kohën, është që kjo grua që i hedh tjegullën ishte vetë hynesha Demetra. Bestytni të tilla kanë qenë të zakonshme për kohën, siç ka të panumërta edhe për Akilin, por edhe për Aleksandrin e Madh. Shkrimtarët e asaj kohe janë në një mendim për sa i përket Piros. Sipas tyre, asnjë mbret, jo vetëm bashkohësit, por edhe ato përpara tij nuk krahason me Piron e Epirit. Rrall mund të shihe jo vetëm mes mbretërve, por edhe mes banorëve të shquar, një njerëz kaq patëmeta edhe i drejtë. Gjithashtu Piro ishte i zoti edhe në artin e luftës, pasi duke luftuar me mbretër të shquar të asaj kohe, si Lysimakun, Demetrin ose dhe Antigonin, ai arriti të dalë fitimtar. Për mes emrit të tij, Adheu i tij u bë i dëgjuar në të gjithë botën, duke kthyer kështu në një qendër kulturale për kohën. Sa herë u lutej Perëndive, ai nuk lutej për fitore apo pasuri apo pushtet. Ai lutej vetëm për një gjë, të ishte shëndosh edhe mirë, pasi nëse do të kishte shëndetin, çdo gjë tjetër mund ta arrinte. Piro mbetet një mbret brillant, një strateg i shquar ushtarak në rangun e Aleksandrit të Madh, por për fatin e tij të keq, dhe nuk po flasim vetëm për tjegullën që i ra mbi kokë, ai nuk është po aq i dëgjuar.